Reagimi autorës së përputhen pas akuzave të Teas. Po vazhdojnë përplasjet në distancë mes Teatri Fonit, ish konkurentës së përputhen dhe produksionet. Teja përkundër që përfundoi me Instagram të mbyllur dhe video sqaruese të fshirë nga YouTube pas mesnatës, është shfaqur sërish në kanalin e saj në YouTube. Kësaj radhe, dedikimi ka qenë për Olsen. Ish konkurentja i ka mëshuar sërish idesë që është detyruar nga autorja, pra produksioni, që të dalë qeft me andin dhe gjatë tërë kohës emisioni ka qenë në djeni të lidhje së saj me Beartin. Me gjitha ta, si pas Tejas, lidhja e rejme për publikun është mbajur në program edhe shkaku i reklamave. Nuk ka vënuar një përgjigje indirekte nga autorja e përputhen Olsa Muhameti. Ajo ka zgjedhur një thënie. Nuk mund të ndryshosh mënyrën si njerëzit të trajtojnë, apo ato që thonë për ty, e tëra çfarë mund të bësh është të ndryshosh mënyrën se si reagon për këtë. U shpreh Olsa.